Aj, fort. Edhe të honi dhe mishtrina. Super. Të dyja ta. Ta. Mjeshtria. E keni të lindur apo të mësuar mjeshtri? Lindur, të lindur. Lindur, të lindur. E bëni me dëshirë si jetë punë. Shumë me dëshirë të madhe. Me dëshirë mjeshtria, vetëm me dëshirë bëhet. Ah, s'ka ndryshe. Edhe është një e qartë mjeshtria vetëm vjedhët. Vetëm vjedhët, ashtu. Interesimi. Si në s'kesh interesim, s'ke asgjë. Ti përshëndes me diasporna. Përshëndetje, qes, qish. Edhe moti sllav. Nivelizimi apo si thoj shqip? Nivelizim. Nivelizimi klasik. Klasik. Alo.